Si të kontrolloni historikun e transakcioneve në Smart Bankomat? Vendosni kartën tuaj. Shkruani pinin e kartës përmes tastierës numerike. Klikoni mbi butonin më shumë dhe më pas historiku i transakcioneve. Shfaqni balancën e llogarive dhe zgjidhni një prej tyre. Klikoni mbi butonin kalendar dhe zgjidhni periudhën që dëshironi. Ju mund të dërgoni historikun e transakcioneve përmes emailit. Në përfundim të procesit, klikoni kthe kartën dhe tërhiqeni atë. Faleminderit.